Sot në aeroportin e Tiranës u kryen në fakt 2 operacione riadetësimi të shtetasve shqiptar, azil kërkues nga 2 vende të BE-s, Franca dhe Gjermania. Janë operacionet e para të riadetësimit për vitin 2019. Në total janë rreth 100 shtetas shqiptar, të cilët kanë kërkuar azil në këto vende të BE-s, por që sigurisht kërkesat e tyre nuk janë pranuar dhe sot ata janë riadetësuar në territorin e Republikës Shqipërisë. Si zëvendësministre e brendshme, mendoj se kam për detyrë që t'u bëj thirrje të gjithë qytetarëve shqiptar të mos aplikojnë dhe të mos udhtojnë apo migrojnë drejt vendeve të BE-s me qëllimin e vetëm për të kërkuar azil. Duhet të kuptojnë edhe një herë, sepse kërkesa për azil është një kërkesë e cila nuk mund të pranohet nga vendet e BE-s, për shkak se Shqipëria është në listën e vendeve të origjinës së sigurt, pra do të thotë është një shtet me të gjitha standardet, pra për një jetesë normale, një shtet demokratik, me një qeverisje demokratike, dhe shtetet shqiptar kanë shanset zero për tu pranuar kërkesat e tyre për azil. Gjithashtu dëshiroj t'u bëj me dije të gjithë shtetet e shqiptar që për sa i përket legjislacionit të vendeve të BE-s, që ndoshta deri pak kohë më parë ka qenë pak bujar, do të thosha, në lidhje me kërkesat e shqiptarëve për azil, ky legjislacion tashmë në Gjermani ka ndryshuar, madje do të ndryshojë prapë, legjislacioni është ashpërsuar dhe janë reduktuar goxha kohët e procesimit të kërkesave për azil të shtetasve shqiptar. E njëjta gjë do të ndodhi dhe me Francën, duke filluar nga janari 2019, legjislacioni francez i ndryshuar ka kaluar në parlamentin francez, shumë shpejt hyn në fuqi, dhe ky legjislacion do të ashpërsohet, kriteret do të jenë shumë të rrepta, koha e shqyrtimit të kërkesës për aplikimit për azil do të jetë shumë e shkurtër dhe shtetat shqiptar, pra të cilët padrejtisht kanë aplikuar për azil në Francë, do të kthehen dhe do të riadesohen në territorin e Republikës Shqipërisë. Ju bëj thirrje shtetet shqiptar, të gjithë ata që duan të lëvizin, patjetër është e drejta e tyre, dhe që duan të migrojnë jashtë kufive të Shqipërisë, të zgjedhin rrugën e migrimit të sigurt dhe të rregullt. Disa nga vendet e BE-s në kryeqytetin e Shqipërisë të Tiranë kanë hapur qendra ku janë të mirëpritur të gjithë ata qytetar, shtetas shqiptar, të cilët duan të punësohen jashtë vendit për të parë mundësinë për të punësuar dhe për të migruar në rrugë të rregullt. Kështu që thirrja ime do të ishte të zgjedhin mundësitë dhe jo migracionin e parregullt. Kjo ka qenë edhe moto jonë e Ministrisë së Brendshme në një fushat të gjerë ndërgjegjësimi në të 12 qarqet e Shqipërisë gjatë vitit 2018. Është një fushat ndërgjegjësimi që ne do duam ta përsërisim sërish, pasi shohim që njerëzit kanë nevojë për informacion, kanë nevojë të dinë cilat janë pasojat e migracionit të parregullt. Mjafton të them që shumë ndoshta prej tërmiturve, grave apo vajzave mund të bëhen dhe viktima të mundshme trafikimi, ndaj ju lutem zgjidhni mundësitë dhe jo migracionin e parregullt.